Gocë që do ketë vite jo të bukur në Shqipëri. Ashtu ë? Ha sa më shumë, se pastaj shkon se ta heqin këtu dhe ta vënë atje. Ajo është me kirurgji, jo kirurgjikale, është me acid hialuronik me filler. Do me thënë, Ti plotëson, se po, ku të unë nuk besoj mungojnë? që si vje do ketë një gocë që do ketë vite jo të bukur në Shqipëri. Ashtu ë? Nëse Ama ne është ne nuk procedurë kthehemi fantastike, del shumë bukur Po, dhe shiqir. del shumë bukur dhe është ekspres. Do të kot lodhim Nuk ka palestër. efekt anësor, Do mjafton që të ndash kot lodhim në higjienën dhe ta trajtosh palestër unë. Që marr seriozisht. E shikon sa prapa, e shikon sa prapa mbetur që je, që ka zgjidhje më të reja. Këto quhen tamam si ato ndihmësat e babagjyshit. Jo, po, interesant fakti që edhe pa kirurgji, Edhe pa kirurgji. Tashmë mund nëse kirurgjia ishte ndonjë mini barrierë që e mendonin dy herë se thonin do hyn thik, tani Do kishte shenjat e tjera. Tani do hysh në gjilpër. Gjilpër. Pas nuk, një nuk ore. trem sa thika. Pas një ore? fare, pas një ore. Ore del kështu. Del Pas, kështu. Prapa. pas brenda ditës, mbas një ore. Pas një ore. Oh, po që nga Gis. Jo Ergis, jo vajzat. Jo Ergis vajzat. Kushdo që ta ndjej dëshirën, jo vetëm vajzat, se mos bëhemi njerëz që Paragjykon. Faleminderit. Jo, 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 që ndjejnë Faleminderit, faleminderit, jo. Nuk kategorizojmë. Jo.